Sa e sa herë na ka ndodhur që gjyshi apo dikush tjetër të na tërheq vërejtjen kur tentonim që një veprim të zakonshëm ta kryenim në kohë të pazakonshme. Kujdesi që të evitohet fatkeqësia gjithsesi që të arrihet deri tek fati, bëri që njeriu gjatë gjithë këtyre shekujve në çdo pëllëm të tokës ta ruaj traditën e vet, këshillat dhe bestytnit nga të parët. Kështu, bestytnit me shekuj e shekuj ndikuan në psikikën e njeriut. Edhe ne shqiptarët kemi shumë bestytni. Dër më të mëdhat prej bestytnive shqiptare janë. Nëse macja e zezë kalon përpara, duhet të kthesh tre hapa mbrapa dhe të pështysh. Mos i prish thonjët në ditën e martë dhe natën, sepse të nesërmën të pret një gëzim e një fatkeqësi. Gjithmonë te kafshata e fundit ndodhet nafaka, andej kafshata e fundit s'duhet t'i jepej askujt. Nëse të thyet pasqyra, 7 vjet do të kesh fatkeqësi. Pushrat rallëherë dalin në gjuhë, e nëse të del ndonjë, do të thotë që dikush po ju shanë. Të shikosh fall do të dish që 40 ditë me laqët s'do të jenë me ty. Po pive kafe të del bishte, fjala që na ka trembur, qysh kur kemi qenë fëmi. Këto dhe shumë bestytni të tjera, shumica e popullit i praktikon, mirë po shpesh here fshehurazi duke mos rënë në sy të të tjerve. Po pse shqiptarët besojnë ende në bestytni dhe u atrashëguan edhe gjeneratave të tjera, na rrëfen sociologu. Kulturën tonë e kemi të trashëguar, të thajmë kështu, çështjen e bestytnive. Kanë besuar qysh do të thotë historinë. Historia na tregon rrjedhimisht se kanë ekzistuar bestytnit, ato janë prezente edhe sot, madje do të thotë, nëse mund të quaj ashtu, mund të fillojmë me një klasifikim të tyre. Mes tash popullit shqiptar në përgjithësi, to kanë ekzistuar në forma dhe rrethana të ndryshme. Por sot fatbarsisht është shumë me quajtë kështu, shumë me bën një lloj krahasimi ose kategorizimi mes të aspektit të sa mirët në aspektin rural ose sa në ato urban. Fatbarsisht në aspektin urban, në qytetrimin do të thotë urban, ka filluar një lloj zbehje në besimin do të thotë që i jepet këti fenomene ose saj çështje. Bestytnit ende vazhdojnë të miren si të vërteta nga populli. Shumicën e rastet do të miren si të vërteta, për vetë faktin që besohen, ato miren si të vërteta. Por realisht, ka shemboj dhe mund të potencoj me disa lloje që ju besojnë, madje interpretojnë për gjeneratës në gjeneratën tjetër, duke thënë që këto janë vërteta dhe si të tila, duhet të ruhen dhe duhet të interpretohen po në formën e një si janë interpretuar më herë. Bestytnit dhe mitet e tila ndikojnë po ashtu negativisht edhe tek fëmijët.
shumë fëmijë socializohen brenda familjes së tyre se në lloj të ndryshme të mitë, do të thotë se duhet të ruhemi asaj, duhet të ruhemi kësaj e tjera e tjera. Ku në fakt ata në shumicën e raste fitojnë edhe friken, që është një fenomen do të thotë antisocializues tek individi. Njeriu gati gjithmonë është munduar që këto beshtytni t'i përcjellë gjeneratave pasuese përmes traditës dhe zakoneve. Se të gjitha këto beshtytni dhe shumë të tjera lindën si nevojë e njeriut që në situatat e zakonshme ta ketë një shkop magjik që doja rregullonte jetën.